themi çfarë do qoftë, po sigurisht që duhet iknim në orën 7, mendoj që ka qenë shtetërrëthimi. Ishte prill, ishte si tani. Edhe ky hyri në lokal, ishte një burr afascinant, jo i bukur, po afascinant si burr, një burr i gjatë, që unë sa e pash në fakt më tërhoqi vëmendjen, sepse në atë kohë edhe meshkujt shqiptar ishin jo aq shumë të mbajtur. 97-ën nuk ishin akoma, kurse këta të huajt binin qik më shumë në sy, po unë nuk është se e dalova për faktin që ishte i huaj. Kishte një qasje më estetikisht më të bukur edhe më pëlqeu, por që kaq, nuk e dhash veten. Ndërkohë mua thjesht më pëlqeu ai si duket, siç thotë ra dashuri me shikim të parë edhe nuk u nda gjithë mbas ditën. Edhe bëri çmostën atë çonte deri në shtëpi, edhe unë që nuk doja t'i tregoja shtëpinë, ndalova në një anë tjetër të lagjes, to peripecit, po e gjeti si përfundim se unë isha me atë shoqen edhe vuri kontaktin me shoqen time. Ishte shoqja që e krijoi. E gjeti anën, domethënë. Dhe kështu, kemi jetuar në Shqipëri për 2 vjet së bashku. Pastaj ai e mbaroi sepse ai punonte si inxhinier i Bankës Botërore për investimet në rrugët rurale. Ishte është inxhinier civil. Mbaroi kontratën me Shqipërinë dhe posti i rradhës që ai mori ishte në Itali dhe ne u zhvendosëm në Itali, kështu që unë u largova nga Shqipëria. Qartë. Kjo ka qenë largimi i parë. Ishte shkurt, po. Jetuam, bëm gocën. Kemi Renen, e bukur, edhe të mirë, edhe të edukuar. Për mua është. Edhe për ne. Edhe... është diçka e dukshme, nuk është vetëm ndjesia e nënës, nuk jam vetëm si të nënës. Ajo del në TikTok dhe ajo duke qënë që është fëmija im edhe ajo fletë në njëherë pa filtra, apo pikërish për këtë pjesën e emancipimit. Dhe ndoshta njerëzit e gjykojnë, siç më gjykojnë dhe mua, unë e di që gjykojnë, po kjo ka pak rëndësi. Unë e kam zgjedhur të jem në ball, le të themi, të emancipimit të vendit me aq sa mundem. Kështu që nuk më shqetëson paragjykimi. Çfarë nuk shkoi pasaj në marrëdhënien tuaj për të shkuar deri tek shkuarja në Amerikë? Tani po ju them një sekret tjetër, të cilin nuk e kam thënë, po e them për ty Bjeta në mënyrë. Ish bashorti im ka qenë i martuar dhe ka pasur 2 vajza tjera me një grua gjermane. Dhe sigurisht që unë isha në dieni të kësaj gjëje dhe ne jetonim shumë mirë. Ato jetonin në Gjermani dhe ne jetonim në Itali. Dhe kur unë kam lindur vajzën, pa u bërë një muaj që Reneja kishte lindur, ish bashortja e burit tim pëson një aksident me motor dhe ndron jetë. Dhe pa u bërë muaj, unë vajzat e ish bashortit tim i mora në shtëpi, sepse isha bërë nën dhe nuk mendoja që në absolutisht ato nuk duhet rinë në asnjë qendër apo konvikt, qoftë edhe me pagesat larta, dhe unë u bëra nën e 3 fëmijëve. Do me thënë, kisha një fëmijë më pak se një muajsh, dhe kisha 2 vajzat tjera që ishin 11 dhe 13 vjeç në atë kohë. Kjo ishte një përgjegjësi shumë e madhe, të cilën unë mendoj që e kam menaxhuar dhe e kam mbajtur shumë mirë. U përpoqja të bëhesha një shoqe për ato vajzat dhe atë traumën që ato përjetuan nga humbja e nënës, mendoj që ua kam bërë të lehtë aq sa kam mundur. I trajtoja si kur të ishin vajzat e mia, ndjesit se Bjeta unë duke me ashpër kështu në pamje, po unë jam shumë e butë dhe ndoshta prandaj dhe kam zgjedhur të duke me ashpër. Jam shumë e dashur edhe ndoshta në jetë njerëzit abuzojnë nga dashuria, e kupton? Nga butësia jote. Kështu që unë me ato vajzat që të kthehem te kjo gjë, i kam mbajtur si vajzat e mia dhe në një moment caktuar ish bashorti im nuk e mbajti dot presionin e familjes dhe kërkoi të largohej me një punë tjetër nga Italia. Kështu që unë u gjenda brenda një viti e gjysëm në shtëpi vetëm me 3 fëmijë. Dhe kjo gjë filloi të më merrte frymën sepse isha dhe pa përvojë në atë gjë, se po të jetë sot për shembull di shumë mirë ti menaxhoj 2 adoleshente, po kur jep vet 28 vjeç apo 29 dhe sa po bër
Është një gjë që të thash, unë u jepja gjithë dashurinë time, kujdesesha për to, i shoqëroja nëpër kurse, u gatuaja në shtëpi, domethënë ato gjithmonë gjenin një ambient shumë të dashur dhe të ngrohtë, po në fund të ditës ai që duhet vërtet ishte përgjegjës për to, ishte nuk ndodhej. Nuk ndodhej aty, që duhet ishte babai i tyre. Kështu që unë pas një bisede të gjatë kam shkuar atje ku ai punonte në atë kohë që ishte në Jemen. Kam bërë një bisede të gjatë me të për vazhdimsinë e gjërave, se si do ndodhin, si s'do ndodhin dhe pash që nuk po më jepte një zgjidhje të kësaj gjë, se si do më thon se si do shkonte gjëra dhe unë nuk jam një njerëz që i lë gjërat të ndodhin në momentin e fundit. Sigurisht që ka gjëra që ti nuk i planifikon dot, siç ishte rasti i dy vajzave që erdhën jetuan me ne. Por për një të ardhme, unë duhet të kisha një ide çfarë do ndodhte, do të thon si do vazhdonte jeta. Do të thon ai do vazhdonte të jetonte andej dhe unë të jetoja këtej apo e vetme me tre fëmijët. Dhe nuk e mora një përgjigje të tillë edhe atëherë kur nuk e mora një siguri të tillë, vendosa që të prisja derisa vajza e madhe të bënte 18 vjeç, që ajo të ishte majorene për të mbajtur motrën e saj, që kishte një diferencë shumë të vogël moshe, dhe pastaj kërkova shkëputjen nga bashorti im. Do të thon i rita derisa i bëra majorene vajzat e tij. Prapu për kujdese për ta çuar në mosh madhore. Po, edhe pastaj vendosa të kthehem në Shqipëri se në fund të ditës kjo është shtëpia ime. Nuk preferova të shkoja në Itali, nuk ishte një zgjedhje që un s'kam dashur kurrë të ikë nga Shqipëria. Nuk ishte një gjë që unë kam bërë dy herë, po kam qenë në të dyja rastet e detyruar. Në një rast edhe kam qenë ishte zgjedhje lirë. Po. Në rastin tjetër kam qenë e detyruar. Si ishte rasti shkuares në Amerikë. Në Amerikë. Kështu që u ktheva në Shqipëri, jetuam për një kohë, jetuam mirë, unë u ktheva asaj rutinës time me punët e mia, që kam bërë edhe punë jashtë artit, po kam bërë shumë edhe punë artistike, qoftë teatr, qoftë në seriale. Pastaj, kur i me biu bë, doli shente, filloi pjesa e bullizmit nga shoqet e saj, të cilat filluan ta kërcënonin edhe fizikisht. Dhe unë nuk e kisha kuptuar këtë gjë derisa një ditë gjeta që ajo i kishte prerë të dyja duart. Dhe kur pash një gjë të tillë, pastaj sigurisht çdo nën nuk logjikon më. Nuk jam më në gjendje të logjikosh se çfarë po ndodh me ty dhe çfarë po ndodh rrotull teje dhe se sado e fort jesh, sado të bësh dhe burrin dhe gruan, fëmijët pa tjetër që edukimi familjes është shumë i rëndësishëm, por në njëherë është edhe fat, edhe kur thonë fëmijën e ruan zotin, në njëherë kjo është e vërtet. Bullizmi që asaj ju shkaktua dhe prerja e duarve që bënte dhe unë pastaj sigurisht si çdo nën mendon, po sikur të pres të shkoj diku më poshtë dhe ajo të jetë fatale dhe unë nuk jam në shtëpi dhe më filluan të gjitha këto mendime normale. Që nuk mundja më të qëndroja në këtë vend, nuk mund të luftoja me ca fëmijë të tjerë, sepse me babain e njërës prej vajzave unë kisha punuar, unë nuk dal tani me emra se nuk dua të merrem me atë punë, por ata e din shumë mirë për kë jam duke folur. Me babain kisha punuar dhe e marrë në telefon për t'i thëmë për këtë gjë dhe nuk begenisi të mërej me këtë gjë. Dhe a ishë njëri që është në politikë dhe mua më vjen shumë keqë që janë kaq indiferent ndaj qoftë ndaj edukimit të fëmijës së vetë, qoftë edhe nga ndaj asaj çfarë mund t'i shkaktoj fëmija i vetë një fëmije tjetër. Por kjo është shoqëria shqiptare, shpresoj shumë të ketë ndryshuar dhe shpresoj shumë të ndryshoj. Besoj që diçka ka ndryshuar. Për sa kohë flasim për gjithë problematika, apelojmë grenzërin, patjetër që ndryshimi ndodh. Kështu që tu desh të shkoje në Amerikë. Cila ishte? Kishe një mbështetje në Amerikë ku shkove? Po, në Amerikë kam motrën. Por motra patjetër ka jetën e saj. Sigurisht që të pret, të paktën ti nisesh dhe nuk ke një derë që të hapet ku të flësh natën e parë, të dytë, të tretë. Unë jam natyrë që nuk dua të bezdis të tjerët, kështu që të gjitha ato kursime që kisha i mora me vete dhe unë isha drejt një vendi të panjohur ku nuk e dija çfarë do mpriste, por e dija që duhet ikja nga një rrezik më i madh. Dhe Amerika pasaj ishte një histori
që nuk ndoshta akoma se kam të i kaluar. Pse? Sepse dhimbja e madhe që më ka shkaktuar, po jo vetëm për faktin e vështirësive, se vështirësit, mendoj që të gjitha ta që provojnë emigracionin i kalojnë. Por moralisht, mëndërisht, emocionalisht, ti provon goditje që as i ke imaginuar në njëherë që mund të ndodhin, shikon njerëz që as nuk e ke menduar në njëherë që mund të jenë një lloj kategorie që thua, që bën dhe pyetje, po përse? Përse njerëzit duhet sillen kështu ndaj njëri tjetrit? Dhe mendoj që dhe pastaj e pata dhe probleme shumë të rënda me shëndetin. Nuk është akoma e kaluar. Nuk është akoma e kaluar. Por sigurisht pastaj këto kanë qenë 5 vitet e para. Unë pastaj pata fatin të lidhem në mënyrë të rastishme me kushurin tim që ishte në që kishte ardhur dhe ai në Amerikë me Eltoni Lirianin. Dhe kush më shumë e kush më pak, ne të dy e kemi ndihmuar njëri tjetrin që të mos na vër Amerika poshtë neve, po ne të ngrihemi edhe të vazhdojmë rrugtimet tona. Dhe je e rikthyer, ja ku jete te kjo fotografi me Eltonin, po. Dhe je rikthyer për herë të dytë në Shqipëri, aty ku ti mendoj që i përkisje. Jam rikthyer, thua? Këtë kjo është pyetja, je rikthyer? Regjizorët të bëhen gati rolet to. Shiko, unë fjalia e fundit, Julia Iliriani. Unë me shpirt, me zemër, me fizik, me të gjitha jam e rikthyer. Unë kam qenë gjithmonë këtu, të them të vërtetë. Unë asnjëherë s'kam ikur. Shpirti im s'ka ikur asnjëherë nga Shqipëria. sigurisht do duhet pak kohë që të stabilizohet në mënyrë definitive, në mënyrë përfundimtare kjo lëvizje, por po, mendoj që Julia është në Shqipëri. Mirë se u riktheve, bre. Mirë se ju gjeta. Julia, të falenderoj për gjithë këto minuta dhe që hape zemrën për gjithë publikun e Ftesë në 5 të Top Channel dhe që njohëm një Julia dhe një dimension tjetër, se është gruaja e fortë, temperamenti që dominon, po është dhe kjo pjesa e butë që qëndron aty brenda zemrës në kujtime. Ata që duken më të fortë, ndonjëherë janë ata më të butët. Edhe forca është një guack për të mos të lënë të goditesh më shumë se ç'duhet. Të falenderoj edhe një herë, të uroj më të mirat. Kudo që të qofsh, edhe pse do doja mbohet qefi kur njerëzit vinë në dhe rikthehen dhe qëndrojnë në Shqipëri. Patjetër. Unë ju falenderoj shumë për ftesën. Të uroj gjithë mirat në këtë unë të kam ndjekur, patjetër. Jo rregullisht siç ndiqni ju këtu në Shqipëri, po të kam ndjekur. Dhe shpresoj të bëhet më e mira për këtë vend, sepse të gjithë duan të jenë këtu. Shqipëria është shumë e bukur. Është shumë. Shumë e bukur për po, për të mos u rikthyer, edhe nëse ke ikur, po për të rikthyer. Po. Dhe do të shkojmë në një ndërprerje publicitare, mbasi momenti me Julia Ilirianin, me të tjerë të ftuar, por edhe me intervistën ekskluzive që ndodh me atë që do ta lërë për pak minuta shtëpinë e Big Brother. Heidi, shtypi butonin e kuq për të shkuar në një studio televizive, Julia, dhe nuk e di që do të vi në Ftesë në 5. Shkojmë një herë në ndërprerjen publicitare të jepen reklamat, sepse duhet ta ndjekim haj pas hapi që të jetë gjithçka transparente. Nga momenti që lë shtëpi në rruga, vjen në studio pak pyetje, por ato që duhen ama mbas publicitetit pjesë në 2.